28 janar 1990, në Kavaj, në shkollën e mesme Merdar Shtylla, hidhen parula kundër regjimit. Enver Hitler, hapni kufijt, poshtë komunizmi, vdekje Partisë së Punës së Shqipërisë. 9 shkurt, 1990, në ndërmarrjen shtetërore të ndërtimeve industriale në Kavaj, përsëri hidhen parula me kërkesa ekonomike dhe thirrje për përmbysje të pushtetit popullor. 20 mars 1990, dega e punëve të brendshme në Kavaj informoi se ditën e diel, 25 mars, pas ndeshjes Besa Partizani, do të bëhej rrëmuj. 25 mars 1990, mëngjes, në qytet ishin shpërndar fletushka, ku i bëj thirrje popullit të Kavajës, që në minutën e 80 të ndeshjes, të thërisnin liri demokraci dhe të ngrinin dy gishta lart. Çfarë po ndodhte në këtë qytet, pa kilometra larg Tiranës, që dukej se kishte dalë një herë mirë jashtë kontrollit të regjimit komunist. Marsi i vitit 1990 e kishte gjetur Kavajën në një val zemrimi që lëvrinte në gjithë dejet e qytetit. Të rinjt Kavajës kishin kohë që në rrethet e tyre shfaqnin hapur revoltën ndaj regjimit komunist. Dy prej tyre ishin edhe vëllezërit Recep dhe Ilir Rugeja, dy ishmundës që fundi i regjimit do t'u rezervonte një histori dramatike. Recep Rugeja ishte 25 vjeç, punëtor në uzinën e gosht bulonave. Ai është zëri i parë që u ngrit atë ditë në stadium. Bërtiti fort, liri demokraci dhe ngriti dy gishtat lartë. Ishte para gjithë policëve dhe sampistëve që kishin bipopulluar qytetin atë të diel të 25 marsit. Pas ti, qindra të rinë në stadium kishin thirur liri demokraci, Enver Hitler, poshtë komunizmi, poshtë diktatura. Nga kishte lindur ky guxim? Pas dy demonstratave të heshtura në Tiranë dhe Shkodër, ky shpërthim në Kavaj do t'ja drithte fort gjunjët kupolës komuniste. Recep thotë se revolta asaj dite kishte kohë që nxitej me thirrje, fletushka e fjalë që përhapeshin për rrëzimin e diktaturës. Me datën 28 janar të vitit 1990, në gjimnazin Medar Shtylla, sot gjimnazi Aleksandër Mojsiu, u hodhën disa trakte kundër regjimit diktatorial. Në ato trakte i bëhej thirrje rinis dhe popullit Kavajës që të ngriheshin kundër diktaturës së egër komuniste. Dhe pas kësaj, në fshatin Sunit të Kavajës, me 11 shkurt të vitit 1990, u shkrujton disa trakte në muret e ish gjamis, ka qenj një gjamin atë ko, dhe të furë të bukus, pushistin buk. Në ato shkrime, flitej për Nezhmi Hoxhën, kundër Nezhmi Hoxhës, pra parullot që u shkruunin, u shkrueshin kundër Nezhmi Hoxhës dhe kundër partisë së punës që ishen atë ko. Ndërsa me 25 mars, një javë para datës 25 mars të vitit 1990, në disa njësi të Kavajës, njësi tregtare, u hodhën trakte ku i bëhej thirrje popullit të Kavajës që në minutat e fundit me ndeshjen Besa Partizani të gjithë përdasit do të ngrinin dy gishta lartë. Fjala mori vlen si puna erës dhe të gjithë Kavajësit e mbushën stadiumin atë ditë si asë një herë tjetër. Edhe unë, së bashku me vllajën tim dhe disa shokët e mi, vendosëm që të protestonim kundër regjimit diktatorial tek një zeshët përballë tribunës qendrore që i thonim në atë kohë. Ky është trakti që u shpërnda mëngjesin e së dielës së 25 marsit masivisht në Kavaj, i shkruar nga Gëzim Çelhyka, ku u bëhej kjo thirrje qytetarëve të Kavajës. I bëjmë thirrje të gjithë atyre që i kanë mbetur në deje gjak burror dhe që janë të bindur që e gjithë propaganda komuniste funde krye është mashtrim. Të ngrihen me zërin e përbashkët me një herë në ndeshjen e 25 marsit Besa Partizani. Pa frikë dhe me kurajo e mënyrë paqësore, në minutën e 80 të lojës,
të ngrihen të gjithë për një herësh me dy gishta lart, duke thirrur fort e papushim. Liri, demokraci. Mjaft kemi ndenjur si plerat. Le t'i lajmë me gjakun ton shkallët e stadiumit. Ata që do bien, breza do i kujtojnë si simbole të lirisë njeriut. Unë së bashkë me vlajnë tim, për dhe shumë qytetar tjerë, ne ndjenim një urrejtje të madhe kundër regjimit diktatorial, për shumë arsye, në radhë parë ne s'kishim fjalën e lirë, na mungon të fjala lirë. Kufit ishin të mbyllur. Puna që ne vëpunonim, kishin një pagë shumë të ulët. Pastaj, përveç pagës të ulët, filloj të mungon të lënda parë, fillon ato 80% që i thonim një në atë kohë. Në për dyqane mungonin produktet ushqimore. Në kush fliste kundër të regjimi, burgose me 25 vite, disa dhe përshkatoshin. Pra kjo ishte ajo që ne në shtyu që të protestonim kundër diktaturës e egrë komuniste. Edhe pse revolta ishte menduar të shpërthente në fund të ndeshjes, Recep Rugeja me vëllain Ilirin dhe një grup djemsh të tjerë ishin përplasur me forcët e rendit që në portët e stadiumit ende pa nisur ndeshja. Ministria e Brendshme kishte di që merte informata për këtë ngjarje të pritshme dhe stadiumin e kishin mbushur me plot police e sampist. Kemi bu përplasjen e parë, ne e kena bu tek porta kryesore e stadiumit. Sepse porta ishte mbyllur, stadiumi ishte mbushur plotë për plotë, dhe në portë qëndronin dy policë. Ishte polici Ymer Gjafa dhe Hasan Hasa. Ne thëmë që të hapim portën, pasi të shikonim neshin. Ata në thënë që porta është mbyllur, sepse vendë nuk kamë. Ne thëmë që vendët tona i kanë lujtur shokët tanë. Ata nuk po bindëshin. Ne filluam të shprehnim ato rreti që të shprehnim vendën në stadium, e shprehnim të porta e stadiumit. Duke e sharë që viri në sy të dy policëve. Polici Ymer Gjafa në thënë, nuk e keni shtetin këtu, shteti është në Tiranë, do mirë një vetë në qafë. Mirë po, gjatë debatit që përboni me këto dy polisë, unë hipët si për portës, e cila në atë kohë ka qenë me disa me gjemba, me tela me gjemba, dhe zbita poshtë. Ndërsa shokët e mi, së bashku me vllajnë tim Ilirin, e shtytën portën me forcë dhe u futën brenda. Ne shkum tek 20 për ballë, shokët na kishin rujtur vendet, dhe në momentin që jemi urur, bilës ishim shumë ngushtë, të s'kisha as vende, bilës vlajmë një pjesë të kohë në këmë. Unë jam ngrit direkt dhe kam shku të hekrat, kam gjenë disa hekra rëthus, për kam qenë të shkurë të në atë këmë, dhe kam thëritur Liri do më gacinë, Enver Hitler. Shokët më kanë urur në vend, duke më thënë se nuk ka halë momenti. Faktikisht, këto neve në Kavaj e shprenim shpesh shirë të fjallën Enver Hitler, sepse kishim dëgjuar shumë për Hitlerin, kishim që ka qenë një kriminal, dhe e njëta gjë ndodhe dhe me Enverin që ishe ullhejsi i shqiptarve. Pra, ishe një Hitler i dytë, dhe këte Kavajsit e shpreshim, me thonë drejtën shpesh shirë, Enver Hitler. Faktikisht Kavaj kishte filluar shumë herë që të fliste hapur ndaj këtij regjimi, në përndërmarje njerëzit flisin shumë lëshëm. Më thonë të drejtën, por u donë të aji shpërthim, që të uftis të hapur. Dhe erdi momenti i ditës djelë që dikush të shpërthende, shpërthe e vonë. Aji moment shpërthimi do t'i kushton të shtrejnë të Recep Ruges. Kamera e sigurimi që ishte instaluar që më parë në stadium, do t'a fokuson të portretin e ti dhe kjo do t'ishte një prove fort për t'a arestuar dhe e dënuar. Ka që një kamerë filmike, e televizionit shqiptar, për përveç sajt ishe dhe një kamër tjetër e sigurimit shtetit, e cila ishe drejtuar në drejtimin tim dhe të shokëve të mi. Shokët e kanë goditur disa herë me gurë kamërën, dhe pas e kanë goditur me gurë, kemi kënduar dhe disa këngë patriotike, se mjaft në robëri, e tjera e tjera, e jam blidhur një këtu, dhe shefi policisë, sazantare, me ka thritur mu për arrestim. Për të më arrestuar. Unë nuk jam bindur dhe shokët i kanë thënë, eja dhe mere. Atëherë në turmën tonë janë futur sampistët, të cilët e kishin mushur pistën e fushës.
Sam pistot, ne në Kavaj i quanim bitë e betuar të enverit. Pra ato ishin të betuar dhe nuk e kishin problem edhe me të vra. Pra të nxirin pos pistoletën dhe të vrisin, ose të godistin, vene pa vene, si thimi ne. Do më pa mëshirë, godistin pa mëshirë, nuk kishin mëshirë kur godistin. Dhe në momentin që e në futur në turnën tonë, vla imi i lirë rrugeja, dhe akushtrimin, shok, osot, okur. Dhe ka goditur i pari, sampistin, halit, mavrisi. A mavrisi, a mavrisi, i diska tjilë. Dhe aty fillu një përleshe, trup më trup, kemi qenë shumë djemë të rinë, nësëm dhe jo atë mund përmend disa, dhe të më falin. Aty më kujtojtë Zabit Kakini, Selodin Sara, Zamir Gjokupi, Dasho Gajiu, kanë qenë disa të rinë. Mirveliu kanë qenë pak masivër, e tjerë, aty gjatë përleshjes, sampistët, rëmbyen vajnë të Emilirin, dhe vajnë disa he ka kërkuar ndim të kun dhe të këshokot. Oni kam shkun vajtë në ndim, mi po shokot nuk më lejun, pas i than, iku njërin nuk më të lejojmë të arrestohen dy veta. Ato e hodhën brenda në pistën e fushës dhe e godinën Ilirin pa mëshirë, me shkopi game, me grushta, me shkelma, për balë 12.000 spektatorëve që kishte stadiumi atë ditë. Pasi e goditën, nga ana e dhjetëshëve që i thonim një natë ka, në nësorët, hyri babajim nga Niu, se unë më bërthejmë nga shokët, nuk mund të shkojë më ndim dhaj, sepse shokët më bërthejmë të këfyti dhe të këmbët. Bë unë tani shifja njajen e babajtim dhe se si sampisët godisin vlajnë tim. Babaj i shkoj pran dhe i tha, mos një më burë se e vdicit. Mi ba ato nuk dojnë të adinin dhe njërin nga policët, i cili i shëqonë dhe i lirin nga pas me sampistët, i tha që i tha tifozave që ishin atë ka, që i lirin do të nxjerrin, do të lirim për me zbutur gjenjen. Mi ba ishte një mashtrim dhe i lirin nuk e liruan, po e dërguan në policinë e Kavajës dhe më pas rreth orës 12 natës e përcollën në degën e Blenshpit që i thonin në atë kohë të Durrësit. Askush nuk e kishte mendjen tek ajo ndeshje atë ditë. Mijëra tifoz të mbledhur në atë stadium për herë të parë në jetën e tyre nuk kishin interes për sportin. Ndeshja u zhvillua deri në fund. Pati ndërprerje në 2-3 momente, por se sa ishte rezultati i saj në fund, sot zorë se mund t'a thotë ndokush. Recepi tregon se në fund të ndeshjes, pjesëmarrësit në stadium kanë hedhur në fushë veprat e Enver Hoxhës dhe më pas janë hedhur në sulm ndaj policisë dhe sambistëve në shenjë hakmarrje e përdhunën e ushtruar ndaj të vëllait, Ilir Rruges. Si më mos va, më përplasën këtu, në qemen, duke më përgjithëm me shkotëgome në mënyrë të qenëzore. Nuk isha sa zantarë, duke përfitur dhe duke goditur. Ju të në mjenë në pushtetin e. Nuk isha edhe sa pisin që unë e kisha goditur në stadionë. Në gjohë alitë më mërisi. Mas ka që ka që të të vërsh, dhe të futëm me këtë vonë. Në gjohë, dhe rëzë. Në basë pak dhe gjëzërë në nëmës, nuk e përfitur, birin ku je, që pa i keni bërë birin të më. Në basi dhe gjëzërë në nëmës, duke të në policë të japë të patën të birit robot për të ndruar, sepse robot ishin të gjeposo dhe ishin të dyjësur
Pasi takova me na në përherë të fundit, më kujtoat shumë një, që nga ora dhe, njën edhe Zoti Safet Beqeri. Pastaj, nga ora 11, një përcilëm për në degën e du. Atë mbrëmje, Kavaja do të blindohej nga forcat e rendit. Ajo çka kishte ndodhur në stadiumin me 12,000 tifoz që kishin shpërthyer me thirrje kundër regjimit, ishte një ngjarje që kishte tronditur jo vetëm drejtuesit e Ministrisë së Brendshme, por gjithë krerët e lartë të regjimit. Në darkë janë thritur në polici rreth 20 persona, të cilët ishin filmuar nga kamera e sigurimit shtetit. Me anë kamerës, pra, shteti diktatorial thriti 20 persona të dyshimt, i kishin pa në kamerë, ato që kishin godit me gurë, dhe një ndërta i qëllon. Mirë po, në darkë më ka ardhur në shtëpi Arjan Kazazi, i cili më tha që nesër, me datën 26 mars, në orën 7 të darkës, do sulmojmë policinë për të liruar vajnë tëmë dilirin. Unë atë natë, normale, frika ekziston do akoma, kam fitur në gjdo shpi për dhe se ka pas nga një barake, kam fitur në barake. Të nesërmen, më 26 mars, Recepi dhe shumë të rinë të tjerë kishin planifikuar të sulmonin qelit e para burgimit, për të liruar të gjithë të arestuarit e një ditë më parë. Por Recepi do të kërkoj nga policia që në mëngjes herët, edhe pse ishte fshehur vazhdimisht dhe i ruaj policis, në orët e mesditës, i plot fuqishmi i lagjes ja kishë behur në shtëpi dhe e kishte thënë që të dorëzohej, pasi në të kundërt, ishte dhe në urdhër që ta vristin. Në moment që më mbritëm të rajoni i policis, vura le që jashtë portës, ishi shumë sampis, polis, sigurim sam, dhe ata thëritën, ja kjo është ai që ka thritur në stadion. Dhe me nënvërsurë si bishet e egra, duke më kapër të flokët, të robët, dhe më dërguan, duke më goditur me shkelma, grushta, dhe më dërguan drejtën e katin e dytë, ku ishte edhe një zyrë. Në momentin që po më godisnin, unë filloja që të mbroja, vendosje durët, këmbët, ato më shtrinë të në dyshemen, e lomës dhe më godisnin pa më shirë, me shkelma dhe me grushton. Pasi më godisnin, më thonin, kush është, kush ju ka shtytu juve që të shani pushtetin, unë u flisja, nuk di gjo e thoja, dhe në ato momente, gjatë goditjes që mirja, sazantare, që ishte në atë kohë shefi policis, më lidhë i durat dhe hip të si për prangëve të mija. Sa heqja i hip të si për prangëve, a që ishte në nëshin prangët. Pas në godiste, me shkopi gome me grushta shkelma, unë filloj të mboja me anë të këmbëve. A i hoqë ripin dhe më lidhë edhe të këmbët. Kam vënëri në dyshemen e shemendës që më shkon të gjaku të sërit. Aja asë do në të adinte. Dhe në moment që më godiste, goditit e mija fillon të binin bimu pa po shimë rrët 2 orë të mira. Fytyrët e kriminelve i shia si në tëmë. Edhe pak qaste mund të mbite dhe të fikët. Mirë po në derë futët një buri shkurtër, një kostum kaf, i cili quhej Gjon Momli, a ishte operativ. A i futët në dhomë dhe më thotë, edhe i thotë këtëmëve, kriminelve, dilë njashtë. Ato dole njashtë dhe më thamë, unë thamë nuk jemë si ata, thë. Ate gjithë prangat, gjithë i thë shusë kam bojë jo. Në momenta im gjithë prangat, u letush. Merë dhe fityra disin në vete, sepse prangat kishin hyrë thilë në mishin e duarve, të kyqët e duarve. Pasi më gjili, më tha, unë du prej teje të tërgosh se kush të ka shtyrë të shash pushtetin. Unë i thash, nuk di jo.
më afroj një cigare, unë atë kohë isha edhe sportist, dhe dije që kur njëri u pi një cigare, se nesin ka herral, që kur cigare të zbut ka pak, thosh nuk e pithësh. Dhe pasi bom të biseda, unë nuk po pranoja, kriminelet, kishin qenë pas deras, dhe u futën sërish, brenda duke më goditur, me grushta, me shkelma dhe me shkopi game. Mi bon, e dije që në 7 do të vinin shokët e mi. Recepi kujton se torturat vijuan deri në orën 7 mbrëmjes, kur edhe ishte planifikuar të bëheshin demonstrata për të liruar të arrestuarit e një ditë më parë. Në orën që ishte planifikuar, qindra të rinja behen në dyert e policisë. Vazhdoi sërish, po tek pyetjet e para. Orën e Thorgosit kush të ka shtyt? Dhe filloi të më godiste. Në momentin që po më godiste, u dëgjuan thirrjet e shokëve të mi. Roftra Mizalia poshtë dinastia. Po si fillim kanë qenë lironi vëllezërit tan. Pastaj Roftra Mizalia poshtë dinastia. Poshtë komunizmi dhe fjalë kundër Nizhmia Hoxhës. Më thonë drejtën ndjeva një gëzim të madh. Dhe gurët, pra protestusit, demonstrusit, gjyten me gurët, gurët e janë deri të këmbët e mi. Sa zanë të arë me ngrejnë nga dyshemeja, ku po të troja, dhe në moment futet një polic, i cili quaj Ymer Sheshi. A i tha, shef në mytën si mitë brenda, brenda, pra ndaj në e purullën të qëllojmë. Sa zanë të arë, i tha, nuk më limë së në tomë fjartë pista, krysha e tjertje, por kam ullë të qëlluj vetëm për vendbrojtje. Dhe në momentin që i shprehu policit i me sheshi të fjallë, i tha, mere këte dhe qojë në koridor, në mbaj në koridor. I me sheshi kërkuj prangët, thot, bjerë të vi prangët. Mi va të ndërhyni një polic tjetër, i cili ishe, në cili ishte i protofikish vilagjës, Shakira Saliu, lene se s'ka nga i kanë këto, i tha. Se e mbaj unë, mbaj e ti, thë kjo i mërë sheshi. Edhe kam denju në koridorin e policisë rrëth 2 orë të njëra. Por turma e domosluze pas 10 minutës nuk të gjumë. Se zantare futët në koridor dhe je purën të pastrohen gjamat që ishin styrë. Dritan Kanapari, një prej të rinjve organizator të ngjarjes së Kavajës, e ka dëshmuar kështu sulmin e 26 marsit 1990 në një përkujtim mbi këtë ngjarje para pak vitesh. Policët u strukën brenda dhe kërkonin urdhër që të qëllonin mbi turmën, që ishte rreth 300-400 vet, që kërkonin lirimin e disa djemve të arrestuar një ditë më parë në stadium. Kjo nuk ishte ndodhur në asnjë vend tjetër deri në atë kohë, jo vetëm në Shqipëri, por në asnjë vend të bllokut komunist. Nga ai moment, diktatura kishte rënë në Kavaj. Pas largimit të turmës së indinjuar, Recepi kujton se i kishin larguar me nxitim brenda natës të arrestuarit dhe i kishin dërguar në degën e brendshme të Durrësit. Rreth orës 10 të darkës, sa zantare vjen dhe me një ton të lartë, si që kishte i tegër, vjen i planga, thë. Dhe më kujtohet një polis i ri, ishin nga Vlora me Ujin, a i kreu me njëherë dëtyrën, më vun i planga, thë. Se zantara më drejtua, 7 pash lejtë do të fusë, atje në biruzë do të katëmësh, së bashku me vlajnë tëndë. Kur për ikja, në koridor policisë kam pa një të arrestuar, një Begju Dalibi, ndërsa poshtë, shofë Seluadin Sarën, të cili sa për i vunë prangat. Muve, së bashku me Seluadinin, në futu në një gjipsë, që i thonim në atë kohë, që ishte e sigurim të shtetit. U futu në të lidhur të dy, dhe aty të këni, në të dy krahët tonë u futën dy policë, të cilët ishin marrë. Për para, ishin ato që më kishin rrahur mu, kriminelët, ishin ullën për para. Dhe morëm rrugën drejt degës të Durrësit. Rrugës për në Durrës, ato në pysnin, kush ka një vlanë brenda, se Sërëdini kishe pas një vlanë burgut. Të rëgoni që të keni lesina. Pra, në kam bërë pot një të të pytu që mi bon muve gjatë torturave. Në Durrës, në qelit e degës së brendshme,
Recepi sërish u torturua për vdekje. Do t'i bëni sërish të njëtat pyetje në hetuesi se kush ishin organizatorët e ngjarjeve të Kavajës apo pse ishin ngritur kundër regjimit. Torturat vazhduan makinës sa në policinë e Kavajës. Më kujtoha si tani më karat fikët. Këto tortura vazhduan mbi muve 3 herë për 3 ditë rresht. Dhe 3 herë më karat fikët në polici në degën e Durrësit. Por me datën 29 mars më kujtoha si tani më vjen polici dhe më merr me dërgon sërish tek hetuesi. Duke më goditur, kjo ka qenë më të mërshmja, se edhe herët jam bitet fikët, po fikët të herë jo, kam na pa ndjenja, dhe vetëm kur e kam parë vetën të lagur që ullë, dhe mu afu pas 10 minutësh, ku mu afu një policë dhe po më hapë të sytë, dhe dëgjova gjelazin tjetër që i tha, gjallësh, gjallësh. Me kanë kapur për krash dhe më kanë hedhur sërish në birutën e time, ku për 3 ditë kam nitur fare i vetëm. Atë ditë, pak orë më vonë, Recep Rugeja do t'lirohej me kusht, por në Kavaj do të përjetonte një tronditje të thellë shpirtërore. I gjithë qyteti zgjente nga një lajm i kopshëm, thuaj se vëllai i tij, Iliri, kishte vdekur nën tortura në birucat e Durrësit. Ku kam mritur në Kavaj, kam takuar dy gocat e tezës time, të cilët më thanë që për ty në Kavaj është folur që je në gjendje të rëndë, ndërsa për vllain tënd flitet se ku ka vdekur. A ke pa vllain në biruc? Jo, i thash, se unë biruc pa tani vetëm. Dhe kjo më tmerroi, sepse duke ditur çfarë kishte hequr vetë dhe nuk dije tani se çfarë po bëhet në vllain. Pra, ku më thonë që vllai ka vdekur, fillova të ndjej një keqardhje në shpirt, u preka mjaft masë, sepse e dija se çfarë torturë është të bonin kriminalët. Dhe kur shkova në shtëpi, e gjeta shtëpinë të mbushur plot, por më thanë që këtu ka qenë bar Kavaja. Ka qenë nga mëngjesi deri në orën 2-3 mazditës, Kavaja ka qenë bar në shtëpinë tënde, duke pritur trupin e vllajt tëm gjallë për vdekur dhe ta çonin te Karmiza Lia. Non darkës më vjen shoku i Marian Gazaz, i cili më thotë që Iliri ka vdekur. Prindit tuaj nuk tregojnë vërtetën. Më thonë drejtën unë nxeva, u preka jashtë mase dhe i thash nanës, a ke pa vllaj? E kom pa. Filloi me gërzit më të madhe që se ke pa, se ke bu, duke i bu presion nanës që të tregojë të vërtetën. Aje pas taj më tha, nuk e kam parë, tha, po e bona këtë gjotha që të largohi e popin dhe Kavajës. Sepse nuk dëshuroj që të bëndë gjak derdje. Ndërsa baba i tha, unë e kam parë, po e kam parë në distancë. E kështë parë në distancë të targët, së bashku me djarin e gjëgjajt tim, Mustafa Rugin. Ndërsa nona si kështë parë. Dy ditë më vonë, Recepi tregon se e kishin thirrur në komitetin e partisë së Kavajës për lajmin tronditës së vdekjes së të vëllait. Çfarë fshije pas këtij skenari? A kishte vdekur vërtet i vëllai nën tortura? U nisë së bashku me shoferin, Qet Lulla, tek sekretari i partisë. Sa po futa brenda, më tha, ti armik, ti tregon qytetarëve të Kavajës për torturat që të kanë ndodhur. Unë i thashë, më kanë rrahur. Po dy gishtat pse ngrej akoma më lart. Dhe aty ka ndërhyr drejtori im, Sali Vogli, i cili tha, ky është një punëtor i madh, nuk më vesh nga politika. Ky bën 2 norma, 3 norma, si për më mbrojtur. Atëherë Agron Tafa më tha që nesër ne do të vim tek shtëpia jote. Sepse nëna dhe babait i thotë qytetarëve të Kavajës që djali më ka vdekur. Kur kanë anë shpinë time, ka mbarë stafi i komitetit partisë dhe duke i bërë presion nënës. Nëna e thonë, që unë djarin se kam parë. Ato e thonë, e ka pa bashorë të ytë. Nëna e thonë, si shifka burri, si shifka nëna.
Për desa djalin s'u kam pa, nuk më themi që kam djalë. Dhe unë e kam... E kam gënyër popën e Kavajës, si si që më zbuj gjakderdje. I kam thonë që e kam parë djalin. Por faktikisht, unë djalin s'u kam pa, prandaj, unë djalin du të shof. A i tha që nuk lejohet me pa djalin. Kjo që nive e lejum, burin tënë që të shifte djalin, ishte një prejashtim, një rallë. Ky lajm, burimi të cilit nuk u mor vesh kur. Në dokumentet arkivore e gjem të shpjeguar nga vetë ministri i brendshëm e Kurani saj. Në mbledhjen e 14 korrikut 1990, ai i raporton në Ramizalis. Familja e njëri që ishte arrestuar në Drek, shpalli zi se dikush i tha që djali yt ka vdekur në polici. Brenda gjysmëore gati gjysma e Kavajës i ka shkuar për ngushëllim. Atëherë disa shok të policisë morën familjen dhe e çuan të shikojnë djalin që ishte shëndoshë mirë. Në të kthyer në shtëpi, familja i ka thënë turmës të mos vinë për ngushëllim, se djali i tyre ishte gjallë. Por njerëz nga turma i kanë thënë që djalin ua kanë maskuar, nuk është djali juaj. Kur u erë, pranë komitetit të partisë në mënyrë të heshtur erdhën qindra vet. Shefi i policisë u ka thënë të shpërndahen, se do t'i lironin edhe ata të dy që ishin arrestuar dhe se nuk kishte të vdekur. Vet Rexhepi, as sot e kësaj dite nuk di ta shpjegoj se si ishte përhapur ai lajm, që shkaktoi ankth për ditë të tëra në familjen Rrugeja dhe në gjithë Kavajën. Më thonë vetëm kjo është diçka. Më thonë as vetëm sot kësaj dite nuk mund ta shpreh. Nuk e di. Unë thashë unë duke u rrahur në mënyrë më barbare, mendoj unë. Dhe jo mendoj, pa jam i bindur që të njëjtë tortura ka marrë edhe vllajim. Dhe fjala nuk del kot. Sepse mu më ratë 30 fikët. E njëta gjo i ka ndodhe vllajt tim. Mi po, tani a i nuk vdish. Dhe këte që vdish, nuk vdish si ta them, që kush e prahapi. Lajmi për vdekin e vllajt tim, doli nga njëriu e një. Dhe fjallë u hapë që puna erës, dhe sot i kësaj dite edhe unë nuk e di se nga doli kjo fjallë. Por, unë mendoj që torturo që kanë ra, që ra në bimuve, kanë ra dhe në bivlajnë tim. Për dhe sa unë më mra të rritë fikët edhe vlajnë tim, e një dhe gjoj ka ndodhur. Unë që i diri është gjallë, e ka marrë vesh vetëm kur e kam takuar. Kur ka dalë në gjyj. Sepse, takimet nuk u bonin nëse i burgosur i nuk dilte në gjyq. Pra vetëm kur ka dalë në gjyq. Sepse edhe babai ishte i dyshimt, e kishte parë, por njerëzit i thonin që o, nuk ka qenë djali jot, ai ka qenë një person tjetër. Pra edhe babai im ishte i dyshimt që e kishte parë dhe ishte i dyshimt nëse ishte fëmia vet apo jo. Pra unë lajmin e kam marrë vesh që vllai është gjallë, ku vllai im ka dalë në gjyq. Kishte 2-3 të çara, sepse doli në gjyq pas 3-4 javëve. Ishim mjekuar normale, kishim 2-3 të qara në kokën vetu. Me thonë vetën, u gëzova pa mas, u letova. Më vindë të keqë, se dija se që ndodhë të brendën në birusat, kërë e shifja, kërë e shikoja, të lidhën pranga dhe për para trupit gjykus, më vindë shumë keqë, normale. Dhe i liri mori dënimin 3 mujë. Dhe dëshmita kanë qenë sampisti, Halit Mavrisi, i cili tha këm ka godit, dhe ne nuk ishim pun me këta, po kishim pun me një farë e gjebi, akoma, aji nuk i kishim së kush ishë kjo e gjebi, dhe kanë qenë dy sampiste të tjerë, nuk më kujtohen emrat, dhe kanë qenë polici Hasan Hasa. To kanë qenë dëshmita të vlajtim. Vlaju dënua 3 muaj, dhe dënimin e kriju në pjesën e mbetur, një pjesë kriju në degën e Durrësit, një pjesë tjetër kriju në Kaushtë të Tiranës, të 313 anë. Pas ti dënimi, vdhaj mojë një dënim tjetër prej 4 vitësh. Por, sërisht, ja këthyë nenin, pra gjithasion e propagandë, dhe i lanë një vit për këndoshtim e lunë të punojësit policisë. Pra, vdhaj mu dënu dy herë dhe herë në dytë e kriju në Tërnov të Peshkopisë që e themin e. Ndërsa unë, jam arrestuar dhe dy herë të tjera pas kësaj, pas arrestimit të 26 marsit. A
Aq e fort kishte qenë kjo goditje për regjimin, sa ishin vënë në lëvizje gjithë strukturat më të rëndësishme të rendit. Pas arrestimeve të 25 marsit në stadiumin e Kavajës, vetë zëvendës ministri i brendshëm Zulyftar Ramizi, që kishte në dorë gjithë sigurimin e shtetit, kishte shkuar në qelitë para burgimit ku mbahej Recep Rugeja dhe e kishte torturuar në mënyrë çnjërzore. Ai vetë do t'ja kujtonte këtë fakt të Recep Ruges në sy vetëm pak muaj më vonë. Zulyftar Ramizin, i cili ishte zëvendës ministri i brendshëm, e kam njohur në këtë lloj rrethane. Isha duke ikur së bashku me nënën time në Tiranë. Pasi zbritëm në Tiranë, do të shkoja tek shtëpia e një miku të babait tim, i cili ka qenë drejtor i burgjeve të Shqipërisë. Në momentin që zbresim, dhe sa po bëjmë disa hapa, vëri një person i cili ishte civil, me një kostum, me kollare, që po na ndiqte. Ai, unë i vura re, që ishte gjelati im, dhe i thashtë nënës që po na ndjekin. Në moment që ai po na ndiqte, ne fillum të hesnim. Mendova se ju largova, si kur i humbëm. Dhe kur shkum të shtëpia Andon Mingjës, aty ishte djali vet, i cili ishte në atë kohë në një moshë të vogël, dhe i thëmë, ku ka shtëpinë Andoni? I thënë, ja, unë jem, i thënë njërën i ke shokët, kjo është djali, i thënë. Babi nuk o këtë thënë, po aki në rajonin e policisë, nuk kujtohet rajoni. A thërë që fa bom, shkum të kë rajoni policisë, duke pyto ko është rajoni, për nuk kujtohet numri rajoni. Dhe e kam dhe në anën time, një 50 metrë largë rajonit. Në momentin që në anën pëmpriste, unë shkova të kofisje i rojës, i thash, thriti pak shef Andoni, po, më thaj, dhe dil Andon Mingja. Në momentin që Andon Mingja dil, sa po takohemi, a i tha, ha Andon, ndimoj armiku në klasës. Merdi se papyt, ose kujtova se i kam humbur. A i merdi deri ke policia. Andoni ngriu në vend dhe nuk foli. Më mban me më tho. I hodh pak syt dhe ula kohën. Edhe filloj me thonë fjallat që më kishte shprehur në polici. Të kam shkelur më këmbë dhe nga goja e tij ishin disa fjallë të pista. Dhe ndimoj, Andon thot që t'ja mash vajnë sa më pranë, sepse vllajim sa po i kishëm urdhënimin e dytë, që është shumë turnov. Andoni nuk foli fare, kë u largu, dhe unë u largova, pa mora asnjë përgjigje nga Andoni. Mirë po, pas disa kohësh, unë takoj, to mishte min, e cilis du t'i shpesë më kanë thonë, mëse qitë emin, pra, që e njini këta, kam taku dhe një operativi cili ka qenë po aty me neve, këtë torturët, që më ka morën pyqje, dhe dy nga këto më ka thonë që personi që me të ka rraur, ishte zëvendës ministri i brendshëm, Zulyftar Ramizi. Njëri nga këta. Tani unë nuk e bëjemi në publike, sepse kanë frikë. Dhe të zëqenoj besnik fjallës, atyme që sot akoma njëzit kanë frikë që shprejnë atë që është. Unë përqenoj besnik fjallës atyth, personit. Por kjo është shumë vërtet, sa më kanë thonë dy vetë. Pas ngjarjes së 25 marsit 1990 në stadiumin e Kavajës, ku për herë të parë u demonstrua me zë kundër regjimit komunist, lëvizjet antikomuniste për demokraci vazhduan gjatë në këtë qytet, duke ju dhënë kuraj dhe qyteteve të tjera për të protestuar e për të kërkuar më tej ndryshime rrënjësore, deri në përmbysin e plot të diktaturës. Por ende sot, 28 vjet më vonë, Recepit askush nuk i ka kërkuar falje për dhunën e ushtruar ndaj tij në qelitë para burgimit. Arsyet ai i ka të qarta, por ndjen keqardhi pasi ai guxim dhe ajo kurajo e qytetarëve të Kavajës sipas tij ka shkuar dëm dhe se ajo liri dhe demokraci për të cilën u torturuan për vdekje nuk erdhi kurrë në Shqipëri.